Do të vazhdojmë të flasim akoma sa i përket rezultateve të testit PISA, ku Kosova në këtë rast ka dalë me rezultate të dobta, duke u rënditur në mesin e vendeve të fundit për ka rezultate. Bisedën do e vazhdojmë bashk edhe me kryetarin në zbashkut, zotrin Rahman Jasharaj, për mes një lidhje e të drejt për drejt. Zotri Jasharaj, faleminderit shumë për kohen. Faleminderit ju, ju përshëndes dhe ju dëshiroj punë të mbarë. Faleminderit shumë, po ashtu edhe ne ju. Do doja që bisedën ta fillonim fillimisht duke ju pyetur se a e ndjeni përgjegjësi, një ose sindikat, për këtë rezultat që Kosova ka shënuar në testin PISA? Jo, t'ju them vërtetën, edhe jam shumë i bindur, askush në Kosovë nuk është ndjerë mirë, po është ndjerë i dëshpëruar me rezultatet që na tregoi PISA 2022. Zbashku dhe unë nuk mund të ndjejmë përgjegjësi, nga se edhe me ligjet për organizimin sindikal, po edhe me statutin ton, nuk kemi ne asë kompetenca e asë instrumente që do të mund të ndikonim diçka në procesin mësimor. Ne jemi ata që i mbrojmë antarësin ton, të cilin nuk e kemi pranuar një në punë, po institucionet tjera, por janë antarë tanë, dhe unë kam konsiderat të madhën të atyre dhe jam i bindur se ata angazhohen maksimalisht. Unë edhe në media tjera të nderuara e kam thënë, zonja Nagovci duhet që tani, që nesër, ti mbledh në një takim të përbashket Akademinë e Shkencave të Kosovës, zbashkun, përfaqësuesit e prindve, analistët e mirëfill dhe ekspertët e arsimit që të ulimi bashket, diskutojmë si e kemi gjendje në arsim dhe ta krijojmë një front të përbashket me ide të përbashkëta, me angazhime të përbashkëta për përmirësimin e sistemit arsimor. Po ky sistemi ynë arsimor ka hallet e mëdha dhe punon në kushte tepër të rënduara të punës, nga se edhe këtë vit shkollor e filluam me shkumca e shpuza, madje e filluam me 2 muaj i shqetësime në mungesë të teksteve shkollore me eksperimentet që i bëri mashti për tu. Pra duhet t'i kthehemi shkollës, duhet t'a ndihmojmë shkollën, duhet të gjindemi pranë mësimdhënësve dhe uroj që të mos ndodh sikur herave tjera kur janë shpallur rezultatet e PISA-s, që në një javë të bëjmë me gisht nga njëri tjetri, që dalim thojza analistët fyjnë e të shajnë figurën e mësusit, e pastaj të dalim do një ngjarje tjetër të harruat PISA, sepse nëse ndodhë kështu, PISA radhës do të në gjej aty ku jemi fatkesisht tani. Pra duhet krijuar një front të përbashket, t'i shohim kurikulat, t'i shohim kushtet e punës në shkolla, ta ndihmojmë mësimdhënësin që nesër t'jemi më të mirë se tani. Pra rezultatet e PISA-s janë alarm dhe këtë alarm duhet t'a pranojmë të gjithë, pa luftuar, angazhuar, e fyër njëri tjetërin për gjetur fajtor, por të ulemi të gjithë bashkë dhe besoj me një front të përbashket dhe me një angazhim të sinqert të përbashket, do të ndryshojmë edhe renditje në tabelarin e PISA-s. Me të vërtet, urojmë që një gjë e tillë të ndodhë në vitet e ardhshme, por zotri Jasharaj, ju pakës më parë përmendët faktin se urojmë se të mos kemi të tillë që u drejtojnë gishtë njëri tjetrit për të gjetur fajtore në këtë rast. Por, te kush po ngecë më shumë procesi mësimor, nëse jo tek nxënësit në këtë rast, mësimdhënësit, plan programi, pra kush është problemi kyç? Që ne nuk po tregojmë rezultat. Sistemi arsimor në Kosovë që nga pas lufta është përballur me eksperimente të cilat i kanë bërë institucionet. Madje edhe qeveria Kurti që njerëzit kanë pritur shumë nuk ka bërë gjë për arsimin, përveç fyrjeve për arsyet e greves. Madje dua ta them publikisht në këtë media të nderuara, zonja Nagovci që nga greva e këndej duke mbajtur inatet e greves, nuk ka pasur asnjë takim tani sa muaj me përfaqësuesit e zbashkut të cilët janë edhe zë i antarësisë. Pra duhet hiqen inatet nga institucionet, të ulemi bashkë të gjithë, me analistët, me ekspertët e mirëfill të arsimit, pse jo, por dhe me Akademinë e Shkencave dhe të shohim nga afër. Unë e konsideroj se problemi kyç në këtë situatë është mungesa e kushteve
të punës në shkollat tona për shekullin 21, po e them edhe një herë dhe mediat mund ta vërtetojnë këtë. Në shumicën e shkollave në Kosovë, betejë për dijet e reja zhvillohet me shkumë se shpuz dhe me tekstet që në uvanuan shumë dhe me kushte jo të shekullit 21. Ne duhet ta kthejmë shkollën në një ambient të dashur, sepse fëmijët tanë janë inteligent dhe ata janë, po them një figurative, ekspert të telefonit, të menqur, po dhe të internetit, dhe ku shkojnë shkollë, nuk ju duket shumë interesante mësimi me shkumës e shpuz. Pra mësusin duhet të mbështesim, mos të afyjmë publikisht, të dërgojmë inspektor profesional që ata të shojnë nga afër punën që bëjnë kolegët e mi, dhe të ndihmojnë që gabimet eventuale që i përcjellin gjatë punës së përditshme edukative arsimore, ata t'i heqin në mënyrë që t'jemi më të suksesshëm. Qeveria e tanishme, kurti, nuk e ka hallin shumë të shkollat, ka premtuar qerdhe, ka premtuar kushte ndryshe të punës, por ne edhe këtë vit po e zhvillojmë betejën me shkumë se shpuz. Pra duhet të ulimi të gjithë, ti ofrohemi shkollës në njërë serioze e korekte, të arruajmë figurën e mësusit, të ndimojmë atë që ajte jetë mëj mirë nesër se sot, dhe madje konsideroj se edhe për kunder punës se madhe se bëjmë mësusit, base kurikuli, base tekste shkollore, nuk ofrojnë atë dijen e duhur për nëzënsin që ajtë përbalet sukseshëm me moshtratorët e ti të shteteve tjera në testin PISA, po dhe në testet e mrenshme, po dhe në testet tjera. Nga se ka raste, kur edhe mediat i kanë dhe në hapsirë meritore, kanë nëzëns tanë që në garat e ndërkomtare, individuale, arrinë suksese që në bëjmë të krenohemi. Por me testin PISA, askush nuk mund të krenohet, dhe nëse vazhdojmë me fyrje, sharje, me debate të argumentuara, edhe PISA tjetër do të na jep këto rezultate. Pra, të ulemi bashkë, mashti, akademia shkencave, të gjitha palet e interesuara, dhe të gjejmë një mundësi e të mbështesim mësuesin që ai nesër bashkë me nxënësin të jep më i mirë dhe të na bëj krenar e jo kështu si që ka ndodhë me testin PISA. Në mënyrë që të gjitha këto më dyshje të largohen sa i përket edhe punës së mësim dhënësve në këtë rast, Ministria kujtoj se pa të bërë një kërkes për testim dhe rivlerësim të mësim dhënësve. Mendoni se kjo do të ishte rruga e duhur nëse kjo gjë vetë se do të lejohej? Jo, ka pas deklaratat e tila, po vetë mashti e ka hedhur poshtë si ide, sepse ne kemi reaguar dhe do të reaguojmë kushdo që e përmend idenë për test me shkrim të një hurive të mësim dhënësve që janë në sistemin arsimor. Këta njerëz janë shkolluar, kanë kryer fakultete, madje master, dhe janë provuar e testuar me 10 rahen nga profesorët e fakultetit e edukimit. Ata dhe janë diplomuar dhe diploma atyre të regon se janë të përgatitur. Testi do t'ishte degradues dhe nënçmues për arritjet e tyre, për provimet e tyre të kryera, por do të ishte edhe nënçmues edhe për vetë fakultetin e edukimit. Ne vazhdimisht kemi insistuar që të ndohen mjete, që të kemi numër shumë të madh të inspektorëve profesional, të cilët do të shkonin në shkolla, të cilët do të shkonin në klasë, do të shihnin se cilin mësim dhënës se si punon dhe do t'i ndihmonin që dobësitë eventuale të heqin. Pra, nuk jemi kundër vlerësimit të punës dhe performancës, jemi që të kemi kontroll në shkolla, por kontrollat bëhet nga inspektorët profesional, sepse testi do të zhvillohet brenda ditës, ata që janë të afërt me pushtetin do të kalonin dhe do të merrin poena maksimal, ata që janë vërtet të devotshëm e të angazhuar në test nga stresi, nga me dyshje se a do të dalin mirë, mund të mos dalin si duhet, pra një test një ditor nuk do të ndryshon të situatën në arsim. Duhet unë angazhim për bashket, duhet më shumë inspektor, duhet korrigjuar teste shkollore, duhet korrigjuar kurikulin, por në radhë të parë duhet ndarë mjete që shkolla tona të janë të shekullit 21. Teknologjia bashkore ka avancuar asë shumë, kurse shkolla tona në Kosovë kanë betë ato të shekullit të kaluar. Nga jashtë janë të bukura për të parë, nga mrenda janë të thata, kemi banka, kanë riga, tabelet vjetra, shkumca, shkuza, dhe po e përsisë edhe njerë, pa doshtë atakoj aske, si vjetë kishim probleme për shkak të eksperimenteve të mashtit, jo do t'i bëjmë tekstet ashtu, jo do t'i dërgojmë në librari, gati 2 muaj në shkuan, pa pasur fornizim të plot të nëzënzve me tekste shkollore. Pra t'i ikim eksperimenteve, t'i ikim inateve që i ka qeveria,
ndaj kudo që të ulemi bashkë dhe unë besoj të gjithë bashkë do të krijojmë një front të përbashkët duke nxitur, duke mobilizuar me simlëncin, dhe nxënësin, edhe prindit, sepse edhe prindi ka obligimet veta, ndaj nxënësit, se është femija i tyre dhe bashkarisht besoj mund t'ja dalim dhe në të armen mund të jemi më të mirë se tani edhe në këtë testin PISA, po edhe në vetë betejen për dije më të mira në sistemin arsimor të Kosovës. Marë parasysh se testi PISA organizohet gjithdo 3 vite. Tani, përveç asaj se that që duhet që të ulemi bashkë të diskutojmë, cila mendoni se do të ishte strategjia e duhur në mënyrë që në të ardhmën e afërt, e cila do të vije pas 3 vitësh, ky testim që do të bëhet, të mos kemi një rezultat të tillë? Fillimisht po them, duhet të lënë inatet që i ka qeveria dhe qasja e gabushme qeverisë Kurti që arsimin të shek me sytë e kesh për shkak të sindikatës dhe të ulemi bashk, por me ekspertë të mirëfill, të shohim dhe të analizojmë çdo detaj, të mobilizojmë simlëncit, nga se po them, figura e mësuesit është lënduar kogja shumë në publik, nga ekspertë në thojza, dhe nuk është mirë të thyhet e të shohet figura mësuesit në publik. Mësuesin duhet ndihmuar, duhet këshilluar, dhe po e them, me plot përgjegjësi, nëse ekspertët, nëse inspektorët profesional do të vizitonin klasë me klasë, mësues me mësues, dhe mësuesit që nuk dalohen, nuk tregojnë rezultate, u jepet vërejtja e fundit dhe një afat për përmirësim, ata që nuk duan të përmirësohen, ata që vërtetohet se e kanë zgjedhur gabimisht profesionin, ne nuk i mbrojmë dhe të tillët nuk e kanë vendin në arsim, por jo me teste degraduese, por me kontrol, të vazhdueshme me vizitat vazhdueshme të inspektorëve të cilët do t'i shihnin përparësit, do t'i shihnin arritjet, por edhe do t'i kritikonin në mënyrë të edukuar dhe do të kërkonin nga mësimdhënësit që defektet eventuale që vërejnë të ta të hiqen në mënyrë që ata t'jenë edhe më të suksesshëm në të ardhmen. Pra duhet bërë punë përbashkët, sepse arsimi në Kosovë kishte vitet 90 që zhvilloi për të mbijetuar, për të mbrojtur arsimin nga pushtuesi, pastaj në vitet e pas luftës kishim shkollat e djegura, ishim në situata tepër të rënda dhe ajo e keqja u bë, sepse që nga pas lufta deri sot janë bërë dhjetra eksperimente dhe unë besoj që kjo arrihet vetëm kur ulemi të gjithë bashkë dhe kemi të njëjtin qëllim që të kontribuojmë aq sa di me mundemi për një arsim më të mirë në Kosovë. Zotëria Shara, ne me të vërtet urojmë që vetëm ditë të mira, rezultate akoma më të mira të na presin në një të ardhmë të afërt. Unë ju falenderoj shumë për kohën që ndatë në mënyrë që bashkë me diskutu edhe me folë më shumë sa i përket rezultateve të testit PISA. Falenderoj shumë, ju dëshiroj punë të marrë dhe suksese.